edhe zgjedhjet në vjeshtë. Tani ne kemi thonë prej fillimit, është fakt mëse i ditur që zgjedhjet asnjëherë nuk janë shkaktuar në fakt nga opozita në qeverinë e Republikës së Kosovës, ato shkaktohen nga opozita për faktin se ata i kanë numrat, dhe në fakt, do më thonë, këtë nuk mund të them. Nuk e di në qofë se... Arsia, pse po pysë, pse pëse e keni po një deklarim të... I bie që Kurti është dorëzuar, faktikisht, a i ka kërku vetë të shkojnë në zgjedhje, ka kërku dhe takim me eksponent të partive politike, keni po a ka mbajtur një sër takimesh me kryetarë të partive të ndryshme politike në mënyrë që të shkojnë në zgjedhje, mirë po mënyra që e ka kërku për shku në zgjedhje, për lidhjen demokratike të Kosovës ka qenë e papranueshme, sepse si pas ti, do më thonë, kuvendit duhet të shpërndahet. Dhe ne kemi konsideru që pengesa në këtë vend nuk është kuvendi Republikës e Kosovës, pengesa është qeveria, qeveria ka dështu, nuk ka përmbush asë edhe një premtim të vetëm, premtime këto në bas të cilave ka ardhë në pushtet dhe ka marrë shumicën absolutet e votave, duhet dalë, t'ju tregoj qytetarëve të Republikës e Kosovës që nuk ja ka dalë, ka dështu në se cilën sferë dhe mandej dhe më thanë të shkujmë në zgjedhje. Kur ju pyta për afat, ju pyta për shkak se Albin Kurti, jo si kryeministër, si kryetari vetë vendosis, në një tubim të partijës ti, tha, shkujmë zgjedhje në fillim 2025, së smundet opozita të ishty zgjedhjet pa funksisht. Dezinformat, qëndrim interesant e ti, qështë e definani? Tani, ju e thatë që në cilësin e kryetarit televizis vetëvendosje, në fakt, Albini asniherë nuk ka mujt me elujt gjatë këtëre tri viteve gjysmë rolin e kryeministrit të Republikës e Kosovës. Ai gjithmonë është ullë në karriken e kryeministrit të Republikës e Kosovës, po gjithmonë ka qenë në rolin e kryetarit televizis vetëvendosje. Po thoni, asnjëherë s'ka qenë lideri krejt Kosovarve, ka qenë veç i votuesve ti? Absolutisht, për shkak të vendimeve të cilat i ka marrë, dhe më thonë, aje dhe tani kur është në pozitë dhe ka pasë që tri vite e gjysëm shumicin absolute, aje ma shumë, dhe më thonë, ka shi Kosovës ka lujtë rolin e opozitarit, duke vu obstruksionet e tila dhe duke e sjil shtetin e Kosovës në një situatë për cilin e po flasim. Do të ishte komplet e pabesushme, para tri viteve që onë dhe ju me e pas një biset të tjilë dhe ndonjari prej neve me parashiku që Kosova ka me u gjind pas një periudhe kohore në situatën të cilin po e diskutojmë. Kështu që nuk e diaj, mundet me shku në zgjedhje kur do që ka dëshirë, po e themi de facto është dorëzu, sepse ka kërku që të shkohet në zgjedhje, ajo që ka imbetet është të dalë, ju kërkoj falje votuzve të ti. Tani a i ka mundësi, sepse zgjedhjet mund të shkaktojnë në gjdo moment, dhe më thonë nuk është që zgjedhjet po ja shtynë opozita, absolutisht, sepse a i tashme e ka mbështetjen dhe shihet një përafrim, dhe më thonë me Partinë Demokratike të Kosovës, e ka mbështetjen e tyre, a i edhe vetëm e votat e minoriteteve, pa Partinë Demokratike të Kosovës, ka mundur, dhe më thonë që ta qoj vendin e zgjedhje, mirë po me mbështetjen e PDK-s, këtë e ka shumë të sigurët. Më thonë, krejtë që ka ju duhet është që me mbledh kuvendin dhe me votu qoftë shkarkimin e qeverisë, qoftë shpërberin e kuvendit, gjë që është komplet e mundshme. Kështu që ai këtë mund të bëj. Nuk e di pse me këtë shumicë absolutet e votave që e ka, pse pat ka që fështirë dhe ka që randë, më thonë. Faktikisht, mungesa e përvojës, mungesa e, si të themi, e një tërheqje të njerëzve të cilët janë njerëz me përvoj dhe intelektual këti vendi që të bëhen pjesë e qeverisjes e ti, e ka ba qeverisjen e ti gati mision të pamundur. Dhe sot kemi një malë me skandale, kemi rrështë,